Ditën e martë, lideri i opozitës dhe kryeministri ja kushtuan ekonomisë. Nga Selia Blu, Basha prezantoi planin e Partisë Demokratike për rimëkëmbjen e ekonomisë pas pandemisë. Ai tha se pika më emergjente është mbështetja dhe përgatitja e sistemit shëndetësor për të përballuar një përkeqësim të situatës gjatë vjeshtës. Rritjen e numrit testimeve për COVID në 2500 testime në ditë. Rimbursimi plot për marrjen e mjekimit ambulator kundër COVID-it. Një tjetër pikë në programin e PD-s ishte edhe marrja e masave që hapja e shkollave të mos përkeqësoj situatën e COVID në vend. Kryerja e testimit periodik për mësuesit dhe stafin ndihmës. E treta, investimi tani në teknologjinë për rastet kur mund na duhet të aplikojmë mësimin në distancë. Pika e tretë që Basha propozoi për daljen nga kriza është mbështetja financiare për qytetarët që humbën vendet e punës, pensionistët dhe shtresat në nevojë, si dhe nxitja e punësimit. Në anën tjetër, Rama premtoi ripunësimin e qytetarëve që humbën punën gjatë pandemisë. Çdo individ që ka humbur vendin e punës nga pandemia gjatë këtij viti përfitoi një çek mujor prej 16.000 lekë të reja në muaj. Së dyti, krijimi një fondi të punësimit për të mbështetur bizneset për të marrë në punë të larguarit gjatë pandemisë, dy fishimin e ndihmës ekonomike për çdo familje që trajtohet me ndihmë ekonomike për 6 muaj të ardhshëm. Vetëm gjatë javës së fundit kemi marrë tre masa të tjera thelbësore për nxitjen e ekonomisë në vend. E para programi për ripunësimin e personave ende të pa ripunësuar që humbën vendin e punës gjatë karantinës përgjithshme. Sot ne kemi një shifër të saktë. Kemi 13.000 persona ende të pa riintegruar nga rreth 33.000 që e humbën vendin e punës si pasojë e karantinës. Mbështetje konkrete për biznesin e vogël dhe subvencionim apo lehtësira të tjera për biznesin prodhues ishin dy pikat e fundit të planit të demokratëve për ekonominë. Rama ka një tjetër përgjigje për tatimin e bizneseve, ndërsa thekson se nuk do të ketë një paketë të tretë ndihme. Një mbështetje drejt për drejt me një çek prej 1.000 eurosh për çdo biznes të vogël aktiv. Për 6 muaj të ardhshëm, subvencionimi 50% qiras për ambientet e punës. Sot, biznesi i vogël deri në 100 milion xhiro, ka qenë kur kufiri i biznesit të vogël 100 milion, ka qenë gjithmonë 8 vjet, është i shliruar nga tatim fitimi dhe nga TVSH-ja plotësisht zero. Ndërsa biznesi i vogël deri në 140 është i shliruar plotësisht nga tatim fitimi, por ka TVSH. Por nuk është vetëm kjo. Është dhe çlirimi përfundimtar i biznesit vogël nga inspektimet dhe inspektorët. Nuk shoh një paketë të tretë në horizont, që të jem shumë sinqert dhe i drejtë për drejtë. I pyetur nëse programi ekonomik i socialistëve është një kopje e programit të demokratëve, Rama kishte këtë përgjigje, si dhe një ironi për kundërshtarin. Vdekësha unë për ty dhe për zotin Basha. Jo, dëgjoj, e para punës njëherë këtë fjalën kopje programesh. Unë them që ta përjashtoni nga fjalori i komunikimit, sepse është diçka palidhje. Ato që ju e quni kandidati për kryeministër, është shalqim e provë.